Erina, tu? Po i thret me radh një nga një për të evidentuar nëse të gjithë janë në klasë. Po ne kemi tjetër? Mirë po emrat e tyre i shkroi në letër e në mungesë të ditarit, Hyra Sogojeva, mësimdhënëse matematikës në shkollën Asim Vokshi në Prishtinë, edhe orën mësimore u detyrua ta shkruaj në fletorën personale. Çdo vit ditar t'javën e parë nuk i kemi. Shumë rrallë na ka ndodhur javën e parë me ardhur. Orën mësimore planet i kemi, të përgatitna, po ende s'mujna me evidentu pa ditar. Kur t'vjen ditari, atëherë fillojmë me bue evidentimin, mbas plan programit që e kemi. Edhe drejtori i shkollës Nazif Jashari e vlerëson shqetësuese mungesën e ditarëve, derisa thotë se furnizimi me ta do të duhej të bëhej para se të niste procesi mësimor. Zakonisht gjithmonë janë furnizuar para fillimit vitit të ri shkollor. Po është ditarët vetëm shënimi i orës mësimore, domethënë nisit mësimore të cilat i shpjegojnë, mirë pa ato i shënojnë në ditarin e tyre personal dhe pastaj i qesin me bon në ditar. Gjatë ditës ATV-ja ka kontaktuar në 19 shkolla të Prishtinës. Menaxhmenti tyre ka thënë se nuk janë pajisur me ditar. Ndërkaq Arber Gashi, zyrtar në drejtorinë e arsimit, përmes telefonit tha se deri të hënën të gjitha shkollat në kryeqytet do të pajisin me ta. Mirë po në një bashkëbisedim me udhëhecit e shtypshkronjës Bledi, e cila vitin e kaluar ka shtypur ditarët, tha se këtë vit drejtoria e arsimit nuk e ka caktuar asnjë prej shtypshkronjave ta kryej këtë proces.